Wow, sa e madhe qenka Nova. Nuk e kisha menduar se ishte në këto përmasa. Për të gjithë ju që nuk e keni vizituar, në autostradën Tiranë-Durrës, në kilometrin e tretë, ju pret një surprizë e bukur. Dhe përmes bisedës e imazheve, do ta përcjellim për ju sot. Në qendrën më të madhe të arredimit në vend është menduar për gjithçka, duke nisur nga lodrat e fëmijëve, ku të vegjlit tuaj do të argëtohen teksa ju, ndoshta, mund të merrni edhe diell e të shijoni një kafe nga Mon Chéri apo ushqimet e veçanta të Papas. Mund të kaloni disa orë të këndshme dhe të qetë, sepse parkimi është falas. Por pse jam sot në Nova? Tetori është muaji i outletit më të madh të vitit dhe deri në datën 31 tetor do të përfitoni me ulje të jashtëzakonshme 1000.